E hajsa ja hap, pra, nuk bllokohet teknologjia. Teknologjia menaxhohet, bëhet edukimi në shkolla, futet edukimi mediatik në shkolla. Një problem që ne kemi të madh në Shqipëri është nuk fusim edukimin mediatik në shkolla, nuk fusim qytetarin gjatë gjithë kohës në shkolla. Është si tekst, mos gabon. Është një tekst mediokër. Është tjetër gjë, si teksti është diskutim tjetër pastaj. Është një diskutim shumë madh. Është si tekst. Sepse qytetari unë i kam parë për shkak të punës, të kurrikulës qytetarik, këta vendosin semaforin, çfarë thotë jeshilja, çfarë thotë kuqja, çfarë thotë... Çfarë quhet demokraci? Çfarë quhet demokraci? Si termi demokraci? Pra, kanë ca gjëra të përgjithshme që, okej, mund të duhen një fazë caktuar, po mbyllet me atë. Dhe në qoftë se në shkolla nuk diskutohet për dhunën, për cyberbullizmin, për teknologjinë, si mund të moderohen, ajo që shpjegoi eksperti, nuk e din prindrit. Nuk ka trajnime, as ka Ministri i Arsimit. Mësuesët ton, mësuesët nuk din të përdorin vet internetin. Nina, është dhe një gjë tjetër, është e pamundur. Ky brez, sa do që ne të trajnohemi, ndërkohë që kemi ditën e punës, ndërkohë që kemi prindërimin, ata që kanë fëmijët më të vegjël etj. Është e pamundur edhe të ecësh me hapin teknologjik që ecën brezëri. Po, e ka detyrë shkolla, e ka detyrë ministria. Të t'jesh e sigurt që në qofë se Martini do ishte shpall kampion i një gjëje, do kështë fituar me një skuadrë, do kështë arritur një medalje, do kështë dalë makinë kabriolet me ministren Mana Sirliu, edhe do ishte sukses i ministres më shumë se i Martinit. Por aman, kur ndodhë fatkesi, sepse ka ndodhur, sepse i kemi parë, ministret për para, që kur fiton të Luisa Gega, dinin ato më shumë se Luisa Gega. Kur fiton të një notare, dinin ato më shumë se notari. Sepse amarin gjithë sakrificën, gjithë suksesin për të njërë suksesin jonë. Po aman, kur ndodhë ngjarja në shkollë, pranë shkollës, për dështimin e sistemit shkollore dhe të nuk dim gjën lajmë duar, që pun kemi ne. E kemi thirur në faktë, sot, Ministrinë Arsimit që tjetë pjesë marsa në këto diskutim? Ska që nasë në varrim, asë një përfajsus. Unë kam informacionet tani që ne flasim, njerëzit shkruajn, edhe shkruajn prinder, edhe shkruajn pjesë të komunitetit atje, shkolla kishte kohë që kishte këto probleme, ishin bërë disa mbledhje më përpara me probleme të thikave që futeshin në shkollë, dhe nuk ishin reaguar. Atë ditë, nxënësit do duhet të ishte në mësim, më thonë. Por nuk është bërë ora e fundit e mësimit, sepse drejtoresha ka thirë mësuesit në një mbledhje dhe i ka lënë para kohë. Çfarë ka qenë ora e fundit? E dim gjë? Ora e 7 e mësimit ka qenë brënda kurikulës të tyre. Që të kuptojmë mendësin në cilën, cila është ora që lëshohet? Ka pasur mësim në orën e 7, por drejtoresha ka thirë mësusit në mbledhje duke urdhëruar të linin fëmijët e lirë. Po, sepse ora e 7 është ora ku nxënësit e klasës 9, nga që janë në përfundimin e asaj pjesës së parë dhe ora e 7 zakonisht bëhet po drejt për drejt. Kjo është shkollë me një turne apo me dy turne? Me dy turne. Me dy turne. Është shkollë me dy turne. Po, është shkollë me dy turne. Turni parë, hyri turni dytë dhe këtu ka ndodhur mendesë. Duke ndërprerë Rinën se më mirë kupton. Absolutisht. Minimalisht, kush do të kishte qenë përgjegjës, le të themi profesionalisht, lëre politikisht. Ta zëm se ministri mund të thotë dhe Ina është në drejtën e vet në gjithçka që thotë. Ministri thot 1 2 3 4 5 janë halka e zinxhirit. Për ty si po, si më fal se dua ta ndërpresni se ministri nuk mund të thotë që unë nuk e di çfarë bëhet me sistemin arsimor. Nuk mund të thotë që nuk e di çfarë bëhet me drejtoreshën kur ka bërë një shkollë drejtoresh që supozohet që andej duhet dalin drejtorë. Po pse kur e ka thënë këtë? Po e ka thënë në kur unë e kam thirrur në kaos ditën e hënë, sapo kishte ndodhur ngjarja, më qelloi që të merrja fjalën në atë kohë, sepse ju e dini si është kuvendi, nuk është se mund ta marrësh gjatë kohës. Dhe i thash, është një ngjarje e rëndë, çfarë ndodhi, ne nuk i dinim të gjitha rrethanat, e dinim vetëm afër shkollës. Dhe zonja tha, nuk ka ndodhur brenda shkollës, vazhdojmë. Ma ndërri dhe njëri, lutem, reagimin e Ministrisë Arsimit që ka qenë një grup WhatsApp-in, nëse nuk ka një zyrtar, pra nëse ka një zyrtar, më ziri një zyrtar, reagim. Dhe vazhdoj foli për suksese, dhe ditën e dytë vetëm ka qeshur dhe nuk ka mbajtur asnjë qëndrim. Ma falë, por përgjegjësi morale, ka ky vend? Apo ha Manastirliut i han drejtorët kumbla dhe fiq mas shpine. Sepse nuk i zjedhin si pas kriterëve. I zjedhin njerës që t'i shërbejnë partis. Nuk i zjedhin që t'i bëjnë trajnime. Nuk i zjedhin drejtorët që t'a shikoj shkollën si komunitetin e vetë. E cila është një tradit e gjatin, në fakt?
Dhe çfarë do bëjmë mos tani të gjatë shqiptare kjo. Jam shumë dakord. Et mësuesve politik, duhet ta themi të gjithë realitetin, ëh. Mos ta ndryshojmë. Jo sigurisht, mos të kërkojmë mbas 12 vjetësh. Duke thënë të gjithën mund ta ndryshojmë. Jam shumë dakord. Nuk them se u shpik mësuesi i futur në politik nga kjo apo ajo ministra. Fasada dhe propaganda thotë që ne tani marrim me portalin Mësues për Shqipërinë, që ne tani kemi shkollën e drejtorëve dhe nuk funksionon fare këto. Thuaj, ne jemi si qishin, në vitin 2013, s'ka ndryshuar asgjë, i marim pa portal edhe pa shkollë drejtoresh, edhe hajtë i diskutojmë nëse është kjo zgjidhja apo jo. Por nuk mund na bësh propagandën. Sepse ti thua që në me këtë metodën e dytë edhe delegon përgjegjësinë më shumë, duke thënë që portali zgjodhi, kështu dolën nga sistemi. Ne kemi shkollë drejtorësh dhe pastaj 24% vetëm i merr nga kjo shkolla drejtorëve. Dhe pjesën tjetër 76% merr. Në rast se do ishte mësuesi për gjithë. Në artishi nga pikpamja institucionale se nuk diskutohet se shoqëria ka peshën e vet, prindi ka pesën e vet. Nga pikpamja institucionale nëse do thonim një përgjegjësi morale, kush do të qëndronte? Në një moment caktuar do isha unë në Ministrinë e Arsimit apo do isha në drejtori në atë shkollë, ëh, ku ka ndodhur ngjarja Fanoli, që është një nga shkollat që ne kemi gjithmonë listuar se më të mira. Po të shofësh ligjin e arsimit para universitar, titullari kryesor që merr përgjegjësi është drejtori i shkollës. Është titullari që merr përgjegjësi për menaxhimin e shkollës, për mbarvajtjen e shkollës dhe për të gjithë situatën. Që do të thotë, titullari të shkollës nuk duhet t'i shpëtojë si puna e prindërve në shtëpi absolutisht asnjë gjë çfarë ndodh në mbarbajtjen e gjithë procesit, se prandaj thuhet po ka dhe gabime njerëzore, se ai nuk është një mekanizëm perfekt. Në rast se ma merr dhe këtë koeficient, ta marr të gjithë gjën, gjithë mekanizmat që i kanë të ndërtuara duke filluar nga niveli i parë që është Këshilli i Prindërve, që me ngjarjen që ndodhi duhet të ishte mblidhur jo Këshilli i Prindërve, po ministria duhet mblidhet te Këshillin Kombëtar të Prindërve. Këshilli Kombëtar do bëhet, ore nuk është turp të thuash more njerëz, ne na ka ndodhur një ngjarje për te normales, se nuk unë jam, nuk ka ministër, kryeministër, asnjë njerëz që donte këtë gjë. Sigurisht. Këtë duhet ta kuptojmë. Dhe unë e kuptoj shumë mirë që metoda e mbrojtjes nga njerëz është e gabuar në këto raste. Në këto raste duhet të thënë e vërteta edhe kur ajo vjen. Sepse ti ke mundësi jo të çlirohesh ti, por në përgjegjësinë që ti ke do apo s'do ti jo ta mbash përgjegjësinë gjithkohon me vete, si e ke pranuar atë pozicion. Dhe ai pozicion, siç ka benefite, ka dhe problematika. Problemi është, pse ne duam gjithmonë të bëjmë të fshihemi mbra pagishtit, e di çfarë më kujton kjo histori për ta bërë dhe për ta çtensionuar pak. Ke libër Liza në botën e çuditërave, është një personazh shumë interesant që quhet Macja Qeshire. Macja Qeshire tërkohën është populiste dhe vërtet oh la ta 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 ta. Dhe ka dhe një buzëqeshje të inskenuar gjithkohë. Interesante. Një ditë u lëriste, pse më keni shkelur bishtin? Pse më keni shkelur bishtin? U habitën të tërë këta. Dori që Macja në fakt e kishte shkelur bishtin vet. Dua ta çoj ke logjika. Është shumë kollaj të thuash që na hajte të gjejmë fajtorin. Këtu jemi të gjithë, unë nuk dëgjova njerëz që të thotë që ore ne jemi të gjithë fajtor këtu. Dhe jemi të gjithë, unë filloj që nga vetja ime. Ndoshta do kisha bërë gjëra shumë më të mira, ndoshta nuk duhet të rresht së foluri, edhe kur TikTokistat më vën epitete, nuk do rresht së foluri, se unë problemi nuk e kam me TikTokun. Unë e kam me Norën dhe e kam me bravo. Ti e mbajmë shumë mirë në në që kur ka ne dim shumë mirë që jemi akoma. Ai bëri gjithë fushatën e vet TikTok. Tani na qen ka e keqja TikTok-u.